gatat e kalohen nëpër reaktor. Reaktori pastaj bësh përbërjen e gjithë Kjo ka qenë fillimi Fillimi në punës po deshin ta tregoj. Jo, fillimi juaj Fillimi jon investimi. Jo, ky vazhdon tjetër, është investimi 2015. Kuptoj, po do. Shirisi investim. Fillimi është pas kjo këtu, ne kemi lënë Kastile. Kjo është fillimet tona, ku boshim prova. Provat, testet. Këto reaktorët kimik janë punë tani. Mas reaktorit kimik kalohet komplet solucion. E gjitha në solucion. Gjithë metali kalon solucion. Pastaj bëjmë uljen e precipitimin e metaleve. Që ne marrim metalin e shtrenjtë. Pjesa që ngel pastaj është kalon në procesin e filter presses. Kjo pastaj është materiali që del i mbaruar themi. Edhe kjo është një lëndë e parë që kushton shumë. Sepse kjo është 80% është bakër. Pjesa tjetër është metali që ka pas lingota në themi. Prodhimi i bizoderive, floririn dhe të argjend, përësisht florit kanë karaç, këto bëhen punaza, shut, montimi kurave, zmerilimi. Ky është impiant ka makineri dhe prodhimit të varsëve. Cilësi të qenë të gjithë floririn në shkile elektronike, që në gjithë dhe, praktikisht me një maksimizoshim. Këtu bëni produkt final. Produkt final, po. Nga shkërira nga metali të përfundim. Na ajo dhe i gëzhoje, asë gjusë mojmë gjusë gatshme nga jashtë, asë gjusë mojmë që gatshme, çdo gjë vend. Të disa nga produktet tonë të varsëve. Janë gjithë makineri nga prodhuar në varsët, florir 80 karat, 70 karat. Të fillu që nga shkërira, të bo fjen, duke i fut makineri në përfundim. Këtë në dhe montimin e gurët jam halë që në Kemi edhe impiantin në afirmimit të metalit, e kthejmë nga skap në florir 24 karat, që është nga disa punë që ne e punojmë, da ne skapë shumë, du të kthejmë dhe 20 kaq, që të fillim pa punë. Për kemi të operacionin të fare, me të vetë që në... Ta është dhe prapë në fillim. Faleminderit zoti kryeministër, zonja kryetare e bashkisë dhe zonja ministre për ardhen në biznesin ton. Po bëj një përmbledhje të shkurtër të biznesit ton. Atëherë ne jemi një kompleks prej 4 kompanish dhe me një histori prej më shumë se 20 vjeçare. Si fillim kompania e parë ka qenë Gerard SHPK, e cila është marrë me importin e pjesëve të kombimit në shumicë në Shqipëri. Dhe më pas nga ajo lindi si ide dhe riciklimi dhe mbledhje e marmitave katalitike me kompaninë e re Iber Recycling, të cilat kanë metale të çmuara brenda. Pas asaj lindi dhe ide e biznesit tjetër, agre marketing, riciklimi pjesëve elektronike të skedave, kompjuterave, pjesëve të ndryshme, përpunimi i tyre dhe marrje metaleve të çmuara për tyre. Ideja jonë ishte të maksimizoshim me këto metale të çmuara që ne merreshim nga riciklimi dhe krijuam dhe kompaninë më të re, Albania Refinery dhe Jewelry Production, për prodhimin e bijuterive të florit 14 dhe 18 karat. Ne kemi rreth 60 punëtor, 15 për cilëve janë të huaj, kryesisht indian, me një target prej 40 punëtorësh të huaj. Gjithashtu jemi duke diskutuar dhe me shkollat profesionale të vendit për të futur dhe të rinj shqiptar, sepse kemi nevojë për të rinj tonë që të mësojnë këtë biznes, sepse është faktikisht shumë e re si profesion për gjetur profesionist të prodhimit të bijuterive. Kjo është ideja e bizneseve tona. Ju falenderojmë. Pagat tona fillojnë nga 700 deri në 1500 euro, sepse ne kemi kryesisht punëtor të specializuar. Nuk kemi shumë pak mund të jenë punëtor të përgjithshëm, sepse kemi punëtor shumë të specializuar mbi 20 vite eksperiencë. Faleminderit. Atëherë përshëndetje. Faleminderit shumë Indritit dhe Adit që na mirëpritën sot në biznesin e tyre, në shtëpinë e tyre. Është kënaqësi në fakt që të vizitojmë këtë biznes dhe të shohim ato itinerar dhe ato rrugtim të gjatë
që nga 2013 që ka nisur si një ide e një ndërmarrje riciklimi dhe sot fal punës tuaj, por edhe gjithë stafit që punon këtu, shohim që kjo jo vetëm ka kaluar këtë kapacitet dhe këtë vizion të parë që patën më herët, por ka dalë edhe në një produkt tjetër final, ato të eksportit të metaleve të çmuara deri në krijimin e bijuterive dhe dizenjimin e tyre. Në fakt, ky biznes është një biznes inovator, është i vetmi në Shqipëri dhe mendoj që nga sa kemi diskutuar së bashku është dhe unik në gjithë rajonin rreth Shqipërisë, sepse realisht është një nismë e re dhe shumë e bukur dhe më vjen mirë që është zhvilluar në qytetin tonë. Në qoftë se do të bëjmë një bilanc në këtë dekadë në Durrës, sektori i prodhimit dhe industrisë është rritur me 25% si numër biznesesh, por dhe vetë biznesi pra si numër të subjekteve të regjistruara për sa i takon kësaj dekade në Durrës ka pasur një rritje prej 42% që është sigurisht një rritje e konsiderueshme dhe kjo do të thotë që ka një klimë përshtatshme në qytetin e Durrësit, ka një zhvillim dhe ka një ekonomi e cila ka qenë gjithmonë në rritje. Jo vetëm sektori i turizmit, e cila është baza e ekonomisë së qytetit tonë, por edhe sektori industrisë, ne po shohim vit pas viti që po ndryshon dhe po pëson një zhvillim të madh, sidomos në zonën ku ndodhemi, pranë zonës Flakës, zonës Bishkamzës, të cilët janë dhe territore që ndodhen pranë Porto Romanos, ku do të zhvillohet dhe porti i ri tregtar i Durrësit, por dhe shumë projekte tjera madhore që kemi me qeverinë shqiptare dhe me mbështetjen e kryeministrit, siç do të jenë më pas rrugët e Kurudat, të cilat janë në proces. Më vjen shumë mirë që kemi këtë klimë të zhvillimit në qytetin tonë. Puna juaj është një punë e jashtëzakonshme që sigurisht që mban edhe familjet me zhvillimin e tyre me ekonomi. Është për të vlerësuar edhe ajo që tha dhe administratori, që ne duhet të shikojmë një potencial të madh dhe në bashkëpunimin me shkollat profesionale dhe me Universitetin e Durrësit, sepse është një universitet i cili ka rreth 20.000 studentë, të cilët ka një potencial për të qenë pjesë e tregut të punës në një të ardhmë shumë të afërt. Kështu që ne si bashki patjetër që do të vazhdojmë punën tona në infrastrukturë për t'ju dhënë më shumë shërbime. Kjo zonë është një zonë që është zonë në zhvillim dhe është një zonë e cila patjetër ka nevojë për infrastrukturë dhe për mbështetje nga ana e Bashkisë Durrësit dhe sigurisht që jemi të impenjuar për të bërë punë të vazhdueshme ashtu siç kemi në gjithë territorin në zona turistike, por patjetër edhe në këto zona të cilat parashikojnë një zhvillim të madh në qytetin tonë. Unë ju uroj sukses dhe sigurisht që deri në bashkisë do ta keni gjithmonë të hapur për çdo lloj problemi që mund të keni në biznesin tuaj. Shumë faleminderit. Faleminderit Ane, faleminderit për mikpritjen. Në fakt ishim duke diskutuar me Anen për kush do të ishte një biznes përfaqësues i asaj që ne duam të bëjmë, apo jemi duke bërë, apo jemi duke nxitur për të ardhmen, dhe menduam të vim të vizitojmë juve, sepse praktikisht përfaqësoni llojin e biznesit, jo domosdoshmërisht përpunimi dhe nxjerrja e atyre metaleve të çmuara, por lloji i biznesit që krijon një vlerë të shtuar, që eksporton, që është i lidhur me zinxhirët e vlerës në vende të ndryshme të botës. Ju prodhoni për Shqipërinë, po eksportoni dhe në Europë, po thonit pak më parë që punoni në bashkëpunim dhe me Japoninë dhe me Korenë, pra jeni të përfshirë në të gjithë zinxhirët e vlerës të një biznesi që është i ndërkombëtarizuar. Në fakt, ekonomia shqiptare tradicionalisht ka qenë e përqendruar në sektor si shërbimet, apo ka qenë nxitur nga konsumi. Ajo që ne po mundohemi të nxisim në vitet e fundit është një ekonomi e cila përqendrohet në përthithjen e investimeve dhe në eksportet me vlerë të shtuar. E vërteta është që në vitet më parë eksportet kanë qenë kryesisht të përqendruara në eksporte të përpunimit aktiv, eksporte të cilët nuk linin vlerë të shtuar në vend, eksporte të cilat përfitonin nga kostoja e ulët e fuqisë punëtore dhe punonin me marzhe shumë të vogla dhe linin
pak vlerëtështuar në vend. Ndërkohë që ajo që duam është që të prodhojmë mallra, të prodhojmë shërbime, të cilat kanë një aftësi përpunimi më të madhe në vend, mundësisht që i gjithë zinxhiri i prodhimit të mbyllet në Shqipëri, në mënyrë që të mund të shiten me çmime më të larta dhe të gjenerojnë të ardhra më të larta për vendin, por dhe mbi të gjitha të gjenerojnë paga më të larta dhe mirëqenie më të lartë për të punësuarit e kompanive shqiptare. Dhe nëse të shohim sektorët që eksportojnë, në fakt aty eksportet janë kryesisht dhe ato të përqendruara në shërbime, dhe pjesa më e madhe, 80% e eksporteve që neve kemi janë shërbime, vetëm 20% janë mallra. Ne duam të arrisim përqindjen e mallrave, ne duam ta fuqizojmë biznesin në mënyrë që të mund të eksportojnë më shumë mallra të përpunuara, dhe sigurisht se thash duam që pagat që biznesi paguajnë të jetë më të larta. Kjo nuk bëhet vetëm me imponim. Pra, qeveria shqiptare gjatë viteve të fundit e ka rritur pagën minimale në mënyrë të her pas hershme dhe të përshpejtuar. Në fakt, neve nga 1 janari këtij viti, nga një pagë prej 40.000 lekësh që ishte në vitin 2025, paga minimale tashmë ka shkuar 50.000 lekë, sepse është një instrument me të cilin neve garantojmë që ritmi i rritjes ekonomike përkthehet dhe në rritjen e pagave. Në ndërkohë që pagat në sektorin shtetëror jemi munduar të rrisim vit pas viti, para 2 vitesh bëm një rritje të domethënëse të pagave që në nivele të caktuara shkoi deri në 50-60%, me qëllim që dhe biznesi privat të na ndiqte, me qëllim për të qenë pararoj në rritjen e pagave në sektorin shtetëror. Por ndërkohë kemi parë që sektor si ndërtimi për shembull, që në fakt ka një ecuri shumë të mirë ekonomike, lejet e ndërtimit janë rritur, kontributi në GDP është rritur, vijon të mbaj paga nën mesataren e pagës mesatare. Pagat në sektorin e ndërtimit variojnë nga 45 deri në 85.000 lekë, ndërkohë që në një biznes si ky, sapo dëgjuam që paga minimale është 700 euro dhe paga maksimale është 1.500 euro. Pra është modeli i biznesit që ne duam të nxisim, jo vetëm për të gjeneruar më shumë të ardhura për kompaninë, por për të gjeneruar më shumë të ardhura edhe për të gjithë të punësuarit. Dhe padyshim edhe për të dhënë një lloj specializimi në punën që punonjësit kryejnë. Juve përmendët shkollat profesionale, sigurisht që ne jemi shumë të interesuar dhe kemi investuar fort që shkollat profesionale të fuqizojmë dhe të lidhim me biznesin, me qëllim që shkollat profesionale të prodhojnë të punësuar, të prodhojnë kapital njerëzor me dije të gatshme për të ardhur dhe për të punësuar në biznese dhe për të paguar sigurisht me paga më të larta dhe mbase më të larta se sa një pagë që një student mund të marrë edhe kur del nga universiteti, nëse ka studiuar një deg bazë si ekonomiku apo juridiku. Pra, duam që të fuqizojmë aftësinë punëtore, që të shërbej biznesit në mënyrë që të kemi mundësi që të gjenerojmë vlerë të shtuar më të lartë. E vërteta është që paga mesatare sot është në një nivel, në sektorin shtetëror është mbi 1.000 euro, në sektorin privat është rreth 900 euro dhe besoj që nëpërmjet fuqizimit të biznesit të tillë, nëpërmjet fuqizimit dhe mbështetjes së bizneseve të tilla, ne do të mund të avancojmë politikën e rritjes së pagave. Mirë, shumë faleminderit për mikpritjen edhe për disponimin për ta pasur këtë bisedë. Natyrisht që arsyeja pse ne jemi këtu edhe me kamerat është për ta promovuar sa të mundemi shembullin e mirë të ndërmarrjeve shqiptare, të cilat si kjo ndërmarrje, ashtu si edhe e pam nga prezantimi shumë dashamirës që na bën themeluesit e kompanisë, kanë nisur me një ëndër të madhe, por me
mundësira jashtëzakonisht të kufizuara dhe hap pas hapi janë transformuar në realitete mbretëslënëse si realiteti që sapo pam, ku faktikisht shkohet nga mbetjet elektronike tek përpunimi i nivelit më të lartë i unazave dhe varsëve të arit. Pra, faktikisht, nxirret ar nga mbetje të cilat për shumë kënd konsiderohen thjesht si mbeturina për tu hequr qafe, ndërkohë që për këtë kompani janë si material i një miniere prej ku faktikisht krijohet vlerë e shtuar. Edhe me shumë respekt dhe me shumë mirënjohje për ata që janë në themelet e këtij realiteti, dua po ashtu të shtoj se jemi këtu edhe për të mundësuar që shqiptarët shohin një Shqipëri që punon, po që nuk bën lajm, që nuk shihet asgjë kundi, për shkak se pasqyrat e lajmeve edhe të kronikës janë të zëna me punë të mëdha, siç janë thashethemet apo siç janë përsëritjet e gënjeshtrave të ditës, ndërkohë që unë e vëre shpesh në përmbledhjet e komenteve që bëhen në rrjetet sociale, edhe ato të mia dhe që mi japin punojësit e ekipit të medias, që shumë shpesh bëhen pyetje pse nuk hapni fabrika, ku janë fabrikat, pse nuk ka ndërmarrje, ku janë ndërmarrje, ndërkohë që numri i fabrikave dhe i ndërmarrjeve në Shqipëri vjen vetëm duke u rritur. Dhe jo vetëm vjen vetëm duke u rritur, por ne shikojmë se si pospostohet, si është postuar edhe këtu faktikisht. Nga ajo hapësira e origjinës dhe ajo makineria që në fillim dukej si ato lavatriçet e betonit, e vogël mikro, tek makineritë e sofistikuara dhe kompjuterike këtu, që mishërojnë edhe rritjen e vlerës së punës, të cilësisë së punës dhe patjetër edhe të pagës. Unë nuk i pyeta, me thënë drejtën, themeluesit e kompanisë se me çfarë pagash e kanë filluar në ditën e parë, përpara pothuajse 20 vjetësh, por di që sot këtu pagat shkojnë deri 1.500 euro, edhe që me një llogari shumë të thjeshtë, paga mesatare këtu është mbi 1.000 euro. Që është një pagë kuptim plot për Shqipërinë e sotme, dhe që patjetër jam i bindur do të rritet në varësi të përmbushjes së ambicjes që ka kompania për të arritur deri në 40 specialistë të mirë informuar dhe të mirë stërvitur për prodhimet e vlerës fundit. Kështu që besoj që këto realitete janë nevojshme për të stimuluar edhe vëmendjen, edhe për të stimuluar edhe interesin e shumë të rinjve, duke filluar nga ata të shkollave personale. Këtu u përmend edhe nga përfaqësuesit e kompanisë, po u përmend edhe nga
Ministria, mos gabojmë nga kryetari i bashkisë, që shkolla profesionale është një adresë, po nga ana tjetër ne duhet të bëjmë më shumë për të afruar shkollën profesionale me realitetin e industrive dhe duhet të bëjmë më shumë për të informuar kompanitë që çfarë të reja ka në legjislacionin e shkollave profesionale, ku ne e kemi përfshirë edhe atë integrimin në punë. Pra, një pjesë të javës në punë, një pjesë të javës në shkollë. Dhe kështu kompanive ju intereson, besoj unë, që të pikasin nxënësit që ju pëlqejnë për punën dhe të bëhen pjesë e financimit të studimit tyre, sepse në ndërkohë nga njëra anë marrin prej tyre një disponim për të vazhduar punën në kompani dhe praktikisht rrisin ata që bëhen edhe si thush pjesë besnike e kompanisë. Nuk është një eksperiencë shqiptare, është një eksperiencë e mirënjohur në vendet e zhvilluara të Europës, ku ne e kemi studiuar këtë model dhe na mbetet vetëm që të punojmë më ngushtë me kompanitë për të hapur dyert e tyre dhe dyert e shkollës në mënyrë që të ketë shumë më tepër ndërveprim mes nxënësve dhe sipërmarrjes. Tjetra që dua të theksoj, sepse jemi në një kohë kur po flasim shpesh edhe për pensionet, është që këto paga janë pagat sigurta edhe në aspektin e sigurimeve shoqërore. Pra, ata të cilët punojnë këtu dhe punojnë në këto realitetet të reja të Shqipërisë, punojnë për sot dhe sigurohen për nesër. Dhe këtu base është vendi për të shtuar vetëm diçka, që ne jemi duke përgatitur një skem të re për pensionet, që nuk do ta zëvendësoj, por do ta pasuroj skemën aktuale, duke dhënë mundësi të gjithë punonjësve që duan të kursejnë më shumë për pensionin, që të vendosin në një fond të veçantë çfarëdo lloj përqindje nga paga, të cilën shteti do ta shoqëroj me të njëjtën shumë. Pra nëse po themi dikush vendos që të nxjerrë nga paga 1 euro për ta vendosur çdo muaj në fondin e vet të pensionit, që pastaj t'i shtohet në fund pensionit që ai do të marrë nga skema normale, shteti do të vendos 1 euro tjetër dhe kështu do bëhen 2 euro. Po pra, do bëhen 2 euro dhe natyrisht kjo do të jetë e kombinuar shteti për punonjësit e shtetit, privati për punonjësit e vet. Dhe kjo do të bëjë që fondi i pensioneve të filloj pak nga pak të marrë formë dhe të jetë një fond që garanton qoftë ata që investojnë tek fondi, por garanton edhe lidhjen mes privatit dhe punonjësit. Në një afat gjatë, sepse ajo që po shohim në këtë kohë kur teknologjia po bën transformime të mëdha dhe po zëvendëson njeriu në disa aspekte, është njëkohësisht nevoja për burime shumë të specializuara njerëzore. Dhe në fund të ditës është shumë e qartë që robotët nuk do arrin dot të plotësojnë të gjitha nevojat për burime njerëzore të sipërmarrjes. Dhe prandaj çdo sipërmarrje sot është shumë e interesuar për punonjësit e specializuar apo për punonjës që janë të gatshëm të specializohen. Dhe sot jemi në një kohë kur s'është më pyetja
sa mund të paguaj, po pyetja është sa ti je në gjendje të bësh punën që unë kam nevojë dhe unë pastaj të paguaj pa problem. Do me thënë, nuk është më koha kur kompanitë shqiptare kursejnë tek pagat. Por është koha kur ka në vështirësi për të pasur specialistët e duhur në atë numër që ata duhen. Dhe ky është fakti sot, kompania këtu ka 15 specialistë të lartë për punët që ka, i duhen 40. Dhe nuk është se i ka 25 të tjerët që i mungojnë të dera dhe s'po i merë se ka hallin se nuk i paguën dot, por është e gatshëm të i paguaj, por nuk i ka. Dhe ky është një moment sa le të themi shqetësues aq edhe pozitiv, sepse do thotë që mundësitë e punësimit janë dhe punësim me paga shumë të mira. Për të mos ju, megjithëse unë s'po ju marr kohë atyre që duhet punonin se po rrin ul, po për mos marr mbrapa kurrizit ndonjë kështu fjalë të keqe nga mikpritësit që na pritën shumë mirë, edhe që pastaj mos thonë që erdhën na i majtën pa punë, punojës dhe ne ndërkohë vazhduam t'i paguajmë, po e mbyll duke thënë që ne jemi sot në kushtet kur mund të rendisim shumë gjëra pozitive që kanë ndodhur si rezultat i rritjes së ekonomisë, por në ndërkohë jemi të bindur që ka shumë më tepër mundësi. Dhe për këtë arsye jemi duke përgatitur një program të posaçëm financimi për ndërmarrjet. Kuptohet, qëllimi është financimi ndërmarrjet vogla të mesme, por patjetër edhe për ato ndërmarrje të cilat mund të jenë ndërmarrje të mëdha, por duan të investojnë në mënyrë të veçantë në burime njerëzore dhe në procese speciale pune, ne do të vendosim në dispozicion një instrument të ri financimi. Programi ne kemi quajtur dyfishon ndërmarrjen tënde dhe do ta bëjmë shumë më të lehtë kreditimin. Do të vendosim një tavan deri në 2 milion euro për ndërmarrjen X që ka një plan për t'u rritur dhe faktikisht kemi parë, unë edhe personalisht kam takuar jo pak themelus ndërmarrjesh të vogla që i kanë shumë të qarta idet që kanë çfarë tregojnë dhe e kanë një perspektivë për ndërmarrjen, po që nuk kanë kapacitet financimi të mjaftueshëm. Kështu që me këtë instrument ku do të ketë një mbështetje të fortë shtetërore si garanci, me interesa më të ulët se sa interesat komercial të sotëm, besoj që do t'i japë mundësi ndërmarrjeve që duan të zhvillohen më tutje, që ta kenë në krah shtetin në formën e garantit të projektit të përkatës të zhvillimit. Kjo ma hamendja që do të ndihmoj shumë, sepse ne do vendosim aty edhe kritere për pagat sipas natyrës biznesit, kuptohet, nuk bëhet fjalë për të kërkuar paga që janë jashtë logjikës, po kritere për pagat, kritere për natyrisht patjetër sigurimet e duhura për
ditën e pushimit etj, por që të gjitha do t'ja vlejnë për të krijuar një platformë ku ndërmarrjet shqiptare të atyre njerëzve siç janë themeluesit e kësaj kompanie, që meritojnë vetëm respekt, edhe që jetojnë me idenë se si të rriten edhe si të bëhen më të fortë, ta kenë mundësinë që ta gjejnë një mbështetje kur ka një plan ashtu si duhet, të cilin natyrisht do ta miratojnë bankat, s'do të miratojë qeveria, por ne do të jemi më së të lumtur që për çdo plan që miratohet nga bankat, ne të jemi garant të biznesit. Shumë faleminderit. Nuk e di sa kanë ecë me gjuhën shqipe punonjësit e huaj që keni këtu, por po i them dy fjalë në anglisht. Thank you very much. I don't know how well you are progressing with your Albanian, but I think you should learn some Albanian. And you should learn because you need to learn how to love and how to curse in Albanian. Thank you so much. Ju faleminderit zoti kryeministër. Ne gjithashtu kemi kënaqësinë t'ju ftojmë për inaugurimin e impiantit të ri këtu ngjitur të rafinimit, nëse keni mundësinë. Jo, kur të jetë mundësi, kur të hapet, besoj pas disa muajsh, është jo. Do t'i kishim dërguar. Ju falenderoj për kohën tuaj dhe për skemat e reja të kredidhënies më të thjesht për ne bizneset, sepse me të vërtet kemi nevojë në investimin e makinerive të reja, të cilat janë të kushtueshme dhe na limitojnë në sasinë e prodhimit. Ju faleminderit.